Përshëndetje. Për mua fantastike, unë nëse nuk e diell, kam një reagim më njëherëshëm, gati trishtues me ditën në rast se fillon me zymësi dhe me shi. Shiu është i bukur për një kohë caktuar, për mua po jo gjithkohonë, e pamundur. Dëgjoj heronjë ata që jetojnë zonë, shqiptarë që jetojnë në vende në cilat ka mjegull, ka shi shumicën e kohës. Mirë, shkova tek shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë sepse jemi këtu me tre profesionistë, të cilët po punojnë qetë se unë po flas. Për të realizuar trajnimet online në G Academy. Kur e nisëm G Academy ishte kënaqësi e madhe që kemi marrë në fakt dy fishin e aplikimeve nga shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë, sidomos të Kosovës, po gjë e bukur është edhe nga shqiptarët e Amerikës dhe prej kohësh vjojnë në aplikimet online të na pyesin kur do të nisin trajnimet online. Impenjimet, agendat e tona të ndryshme nuk na bëjnë të mundur që të ecim me shpejtësim që do donim, por kënaqësi e madhe që po e nisim sot, të bëjmë gati nëpërmjet aplikacioneve dhe gjithçka që është infrastrukturë tjetër, të nisim trajnimet online në komunikim, në leadership dhe në menaxhim komunikimi në organizata, në biznese dhe në për profesionistët që punojnë në shërbime. Shumë interesante që është kuptuar thelbësisht se çfarë bëhet në G Academy. Çfarë do thotë një trajnim komunikimit nëpërmjet mekanizmave të brendshëm të motivimit edhe mekanizmave të brendshëm të vetbesimit, se si një terapi grupi kur mblidhen 15 profesionistë dhe diskutojnë për problemet që kanë, shkombejnë eksperiencat dhe pastaj ne si lektor ndërhyjmë për t'i dhënë ato që janë metodat e fundit në rritjen e vetbesimit dhe në rritjen e mekanizmave që të ndihmojnë për t'ja dalë për ditë, se nuk është gjë e thjeshtë. Domethënë, shpesh e theksoj që her pas here të kesh sukses është një gjë, por që të arrish ta mbash suksesin për ditëshëm dhe të bësh zgjedhjen dhe vendimin e duhur është çështje profesionale, nuk është vetëm një çështje fati, është edhe një çështje apo vetëm çështje aftësisë individuale, është çështje e një teknike profesionale që duhet aftësuar, që është kryqëzim i disa elementëve të rëndësishëm me metodat më bashkohore. Shpresoj që ti kemi këto. Unë mendoj gjithashtu që edhe një trajnues i shkëlqyer po të vinte nga jashtë Shqipërisë, nuk do të arrinte dot të bënte atë që bëjmë ne këtu, sepse duhet të njohur kultura dhe konteksti shqiptar për të përshtatur, le të themi, metodën me kulturën, me mendsinë edhe me mekanizmat që i kemi që nga lindja dhe nga rritja dhe që pastaj na farktohen rrugës, herë mirë, herë keq. E duhen forcuar ata që ato mekanizma që na vijnë për mirë dhe për sukses. Do nisim trajnimet online, do të lajmërojeni së kur nëpërmjet stafit dhe njoftimeve që bëjmë në faqen e G Academy dhe her pas here në faqen time. Kënaqësi e madhe, fundjavë mirë për ju edhe për kudo që ditë shijoj deri diku, edhe ca orë për veten, jo vetëm për impenjimet. Kalofshi mirë.